Njoftimi që vijen nga gjykata themelore bën të ditur se me 27 maj 2016 pra sot trupi gjykuesi i gjykatës themelore të Prizrenit, gjegjësisht departamenti krimeve të rënda, ka shpallur akt gjykimin dënues ndaj të akuzuarit me inicialet SH, por që nga burimet tona bëhet të ditur se ai është Sulejman Hoxha, drejtori i drejtorisë së kadastrit në komunën e Therandës. Ai për shkak të veprës penale, keq përdorim të pozitës apo autoritetit zyrtar, të akuzuarit me inicialet SH i është shqiptuar dënimi me kusht, duke i vërtetuar dënimi me burgim në kozgjatje për një vit e 6 muaj, si dhe dënimi plotësues, ndalimi i ushtrimit të detyrës së drejtorit në ndonjë nga drejtorit e komunës së Therandës për periudhën kohore prej një viti, bën të ditur zëdhënësia gjykatës themelore në Prizren afër dita Kicaj.